Miq, do t'jemi tashmë në një bisedë me veterinerin Ariel Vasili. Zoti Vasili, faleminderit që jeni me ne. Le të bëjmë një intervistë të shpejtë në fakt për të përditësuar informacionet më të fundit lidhur me gripin e shpendëve. A është fashitur përfundimisht gripi i shpendëve nga Shqipëria apo ka ende gjurmë? Tashi, një sëmundje që shkaktoi një mortalitet aq të lartë për një popullat goxha të gjerë të pleve të prodhimi në Shqipëri, e pa dyshim që nuk do është dukej ose do fashitej në një periud ka të shkurtër. Pa dyshim që incidenca është më ullët, por vatrat, jam sikur që ekzistojnë, sepse është një sëmundje e cila do në lodhi me thojza edhe për një farkohet. Kur themi për një farkohe, për sa kohë? Në kuptimin një muaj, apo për shembull deri në fund vitit, apo deri në fund verës? Mendoj që për shkak se ne ende nuk kemi neutralizuar apo bërë një studim të mirëfillt mbi popullatën e zogjëtarëve të Shqipërisë, mendoj që deri nga fundi verës do kemi ende rrezikun. Kemi vatra të vogla. Pa dyshim me gabimërinë e AKVM-s, Agjencisë Kombëtare dhe Veterinarisë së Mbrojtjes shpresoj dhe janë shpresa goxha të mëdha që mund të kemi një temi pavarësisht incidentave që mund të ndodhin, mund të kemi një kontroll të vatrave të reja që dalin, pasi më mirë herë se sa vonë thonë, por tashmë mund të themi që jemi pak më të përgatitur për valjet e dytë ose të tretë. Mirë, dakord për gripin e shpendëve në përgjithësi, po nga pularita është larguar për aq kohë sa u zgjësuan të gjithë krerët e prekur? Tash këtë s'mund ta them, nuk mund ta them 100%, por normalisht dhe logjikisht nëse populari si nga ana veterinare, si nga ana biznesit, do të vazhdojnë punën, normalisht me zgjësimin e individëve dhe me zgjësimin adekuat të kapanoneve, normalisht duhet të jenë zhdukur. Ta shi, pjesën a zhdukur apo jo, kjo është një sekret në madhë që pesë nga zgjej bje i rovi, nga i shfaq do. Ne kemi dhënë fakt edhe më parë bashkë në këtë studio mesaj për qytetarët që është e sigur të konsumohet mishi i pulave dhe i vezve, por pavarësisht këshillave të veterinerëve në këto raste apo edhe ekspertëve, nuk duket se është zgjeruar konsumi. Pra konsumi vazhdon të jetë i friksuar dhe të jetë minimal për sa i takon vezve dhe ushqimit të pulës. Kemi në fakt mundësi që t'i qetësojmë qytetarët? E do të kuptoni që jetojmë në Ballkan ku superstizioni, ku lajmi i komshisë për ballë është gjithë më rëndësishëm se lajmi nga njerëz që kanë lënë një pjesë tjetër të tyre në shkollë, dhe nuk po flas për vetë, sepse e bëri një kanë dalë dhe kolegë tjerë, kanë dalë profesorë të mirë, të për të tëruar, dhe kanë thënë që ajo që është logjikë, është një virus që transmetohet, është shumë e vështirë të transmetimit të njeriu nuk ndot ende. Nuk transmetohet të njeriu. Transmetohet e njeri, dhe me vendinë mënyrë, këmë të dhe i herë bashkë, të eri përsërisim se përsëritja më me dies, e vetëmja mënyrë që si mund të transmetohet për spirut, është për njerëzit cilët punojnë në populari, dhe këto njerëz nuk të ka transmetohet të atëve të përre. është për njerë e transmetimit të shumë e ngusht e ka nga të zogut e njeri. Nuk transmetohet në përmjet vezve, nuk transmetohet në përmjet kishit, nuk ka asë një rasë, është shumë e cila ka pas incidenca këtu e 7-8 vjetë, ka pas asë një rrasë të situar dhe njeriu. Okej, disa në për portale të nga thonë që një zotëri në fillim të vitit 2022 u sëmur nga gripi shpendë të kanë, por ishte një personi që në të një kapanon pëllash, ishte një personi cili, ishte në një shenjë shumë të rëndë, dhe asë të më thënë i kalojë më letë si një gripi letë. Do të kuptojmë këtë dhe nuk i erdhi nga ngrënia e vezëve apo kishme. Problemi te kjo hasen se edhe pse ne veterinerët, profesorët e mi, njerëz të nderuar, dalim pro konsumimit të vezëve dhe të mishit, kemi ato që drejtohet nga njerëz të cilët do të ja dokumentoja,
se preferoj heshtjen për disa persona, e cila thot që ka tërheshur nga 350.000 vezë. Unë duaj që akuja të dalit të arsye. Që se ka një arsye të tjetër, mund të kemi një bakterë për që mund të kemi. Kështë një problem. Në që se arsia është ka tërheqë për arsye të gripit të shpendve, atë unë mendoj, për qaj edhe pak radikal, unë mendoj që duhet të japin tërheqën atë për që të tërheqën të shpendve. Sepse të qenit i një randë duhet në bashkohet. Po në fakt, ne jemi mësuar në një farë mënyrë që të kemi drejtues jo ekspert për institucione realisht teknike. Kështu që vështirë të ndodhë kjo që ju kërkoni. Ako uja është drejtuar dhe nga elektricisë në gjithë respektin, në mendoj që atë bëjë shumë me autoritetit për partës në sënë elektricisë. Në duhet kjo turë të ndaloj një moment, se Toni që edhe njerëzit konfuzohen, domethënë se në Itali, edhe themi për një virus, cilët i tjetë në transmitimin, si që tjetë dhe për koronavirus, ka në vëdhe njerë, apo nuk është mori njeri neve në konsiderat, mori një personi që një njerë i prashtë, e që në këtë tjetër e i. Atër, njerëzit konfuzohen, se që thonë, e këto vëdhe njerë të thonë që të hamë, dhe lakuja, dhe që të një vedhë. Atër, jam i gatshëm, unë dhe kolegët e mi, se dhe të drejtë e mi, dhe dhe akë më bëja dhe... Si t'ja bëjmë? Që në të tëra, si t'ja, si do me thëmë, letë zbulojmë pëse u tërhojshën 150.000. Si t'ja njërësit tjetër, e kërë unë me pranojnë që se ka njërësit tjetër, e dhe të rëndiqen. Por jo, jo, no, është turp, se jemi, nuk është 1800. Nuk është shkendë e në përnë. A keni një informacion... Êshtë alarmant e gogja. Keni një informacion në qoftë se gripi i shpendve vazhdon që të jetë eksistent në gjithë rajonin, përfshirë për shëmbull Italin, pasi kam parasysh që në këtë krizën e frikës të vezve shqiptare, kur shumë pulari, le themi, azisuan të gjithë partinë e pulave, nisi me njëherë importi i vezve nga Italia, nga Greqia, nga vende fëqinje. Këto vende, a janë të sigurta, më të sigurta se ne, apo janë për njësoj të prekshme? E që, do të kuptem një gjë që këto vende, do shta kanë fatin që ti jenë pak më të pregatitura për të përballur me një virus, që nuk është kaq problem. Temi të drejtën, thjesht, ne na kapi pak pa pregatitur, siç na kap këto virus, sepse e kuptoni vetë pse, ka nevojë ta azjas më tepër, çdo shqiptar e di pse nuk kemi të pregatitur për asnjë gjë. E në bjeshi dhe përbytë. Në bjeshi gjdo një muaj dhe nuk këllatit të mitë përbytë. Ose ka probleme gjendrën pinale, kërë në shqiptari, që nuk ka memorie pasaj që i ndodhë. Në kalen gjithë të viruse, kalen gjithë për smundje, e nuk përgatit të mitë. A janë më të sigurta? Janë më të sigurta për shkatë të saj, se se ke një sistem e vederinar pak më të përgatit. Por kjo nuk do thot që nuk ka incidenta më në greqi, jam në DNI që të këtë të mëtëri, jam në DNI që të kanë në botën e një. Zoti Vasili, në fakt, për këtë ndërhyrje të shkurtër, unë ju falenderoj edhe ju uroj shumë sukses në punën tuaj dhe falenderit për informacionin që në dhatë. Gjithë të mirët. Shpresoj të kemë një mërë, së mërë dhe 10%. Falenderit.